Po pasuria më e madhe, besoj, në jetë është dijenia, dija edhe çka bojmë për tjerët, çka arrijmë me bo për tjerët, e këtu në studio kemi knaqsinë që e kemi Nilin. Mirëmëngjes, Nil. Mirëmëngjes. Edhe Nili, këtu sapo e mora një certifikatë, unë s'e mora, Nili e ka marrë, po unë e mora kështu me pas në dorë, është certifikatë e arritjes, do të thonë që i jipet medalja e artë Nil Këlmendit për pjesëmarrjen e suksesshme dhe fitimin e vendit të parë në Olimpiadën Shkencore Neo, Olimpiadën Ndërkombëtare Shkencore Neo me 18 tetor në vitin 2025. Ku ke qenë në këtë olimpiadë, në cilin vend? Hala s'kemi shkuar. Hala s'keni shku. E kjo me 18 tetor që e ke pas vendin e parë, a u bo me në rrjete sociale, a u bo me internet, a qysh? Që kjo certifikatë, kur e ke marrë? E kena majt, apo ku e kena majt? Po, që certifikatë. E kena... Po, ku e kena marrë? Po. E kena marrë në të një kurs. A po, a? Po, aty kanë printu. A kanë qenë detyra të vështira? Dy ishin të vështira, por ato më kanë pëlqyer shumë dhe më kanë dhe ishin të interesant dhe ishin të interesanta, pse më kanë ftyrë të mendoj dhe të sfidoj më shumë. A po, a okej. E, Nil, tash ty matematika po besoj që të ka pëlqy edhe ma herët. Edhe ma herët. Prej kur e ke vrej që të pëlqen ma shumë matematika, me u merr ma shumë me matematik, me u merr me gara në matematik? Para se m'ja nis shkollës, a pasi ke fillu shkollën? Para. Para. Kur? A të e mban mend? Kur ja kom fillu matematikës? Kur isha 3 vjeç. 3 vjeç. 3 vjeç. 3 vjeç a ke nis me u marrë me matematikë? Po. Unë më duket e mora edhe një informacion ma herët që qashtu rreth moshës 3-4 e ke mësu dhe tabelën e shumëzimit. Po. E ke di tabelën e shumëzimit? Po. Me 3 vjet, 3 vjet e gjysë. Në 3 vjet a 4 vjet. A të ka ardhë vështirë? Jo. Jo. Tash kur ke hyrë në klasën e parë, a të dokshin detyra shumë të lehta? Shumë të lehta. A pritojshe me shku në shkollë masi i dishe gjanat? Jo. Jo. Pas ke mujtë me zavendësu mësusin. Mësusin, me mësu ata. Kisha mujtë. Kishe mujtë, a? Ama veç jam kon i vogël. Je veç je kon i vogël, okej. Të kishin dëgju nxënësat e tjerë. Sa vjet i ki tash? 8. Në satën klasë je? Në tretën. Në klasën e tretë. Veç që jashta shkollës, për shkak se besoj matematika në shkollë është e lehtë për ty, bën edhe kurse tjera, apo? Matematikës. Edhe në kurse tjerë, është nivel në që jam në matematika. Po? S'të vjen e vështirë? S'më vjen dy detyra, po janë, dy jo. Tash, certifikatën që e ka Keka, është certifikata që ka ndodhë para... Këtë vit. Këtë vit, javën e kalume, më sakt. Qashtu? Dy javë. Po, dy javë. Dy javë. Këtë medaljen tjetër, këtë certifikatën tjetër... Këtë certifikatën tjetër, është certifikat e vitit kalum. Mirë po, renditja jote para një viti dhe pas një viti e ka një dallim. Këtu je në pozitën e 29, apo? Po. Hajt, tregona pak për këtë pjesëmarrje, edhe mandej tregona për pjesëmarrjen këtë vit që ke zonë vendin e parë. Në këtë pjesëmarrës, në këtë... Në këtë garë? Në këtë garë, në këtë... Jam konë në garat ndryshme, këtë STEM, atë Neo. Ah, okej. Dhe këtë kum fitu Digital Survey Meteorology. Jo, se kum fitu këtë oficial, ama e kum fitu digital. Atë kum fitu për një me dhe kena me... Zyrtare, dhe më thënë. Zyrtare, kena mi marrë medaljet në periudhën 4 janar deri me 11 janar. Okej. Ku kime shku me marrë medaljen? Në Maja, në Orlando, në Amerikë. A je i lumtur që kime shku në Amerikë? Shumë. A e ke mendu najherë ma herët që udhëtimin e parë në Amerikë me bo në moshën 8 vjeçare? E kom mendu në 10 vjeçare, 12. Po jo kaq herët? Jo kaq herët. A po e sheh që me mësu edhe me qeni suksesshëm vinë edhe gjanat e bukura? Po, po. Na po më duket ma herët e përmendëm edhe Disney Worldin, po më duket Disney World është në Orlando. Mhm. Po më duket. Është edhe është Universal Studios. Edhe Universal Studios. Ki qef me shku me i vizitu? Po, dhe me grup kena me shku me i vizitu. Mhm. Dhe edhe aty ku NASA e kanë çu raketën. Ah, okej. Ku kanë çu kur ka shku Neil Armstrongu. Neil Armstrongu kur ka shku në hanë. Po. Mhm. Në vitin 1960 më duket. 69. Ah. Në vitin 1969, po. Shumë afër ke, bile e kom pas qët pyetje e kom bo, ja kom bo fëmijëve në spo as jo, ata kanë qenë shumë larg. Atë bile dikush paramendo më tha 1800 e diçka. 1800? Po thash 1800. Raketat as bile s'janë bo atëherë. 1800 s'ka pas as aeroplana. As s'kanë mujtë me fluturu njerëzt, ata meneshin që kanë shku në hanë. Mm. Mirë, e tash për mundemi me, me qitë edhe foton, për udhëtimin e Nilit në Orlando, do më thonë nëse ka dikush që është interesum në kompani ose diçka me e sponsorizu udhëtimin, do më thonë familja pranon, do më thonë donacione nga biznese të ndryshme që mundën me e sponsorizu këtë udhëtim edhe në anën tjetër i shërben edhe biznesit mirë, pasi që me këtë promovohen edhe ata, do më thonë që po i ndihmojnë një të riu, një gjeniu të ri me e përfaqësu Kosovën në një garë kaq të rëndësishme. A ki me, do më thonë, a ki me pas detyra edhe atje, a veç shkon me marrë medalën? Edhe atje kom me pas. Edhe atje ki me pas garë, po. edhe atje tamam finale. Atje grand finale është. Finalja, finalja e madhe. Finalja, po. Mm. E, a, çka ndodh kur, kur, kur ja nis me bo detyrat, e ki kohën e caktume, e, a ja nis me t'rreh zemra ma shpejt edhe mu tut, a nejsen, a veç normal vazhdon qëtu, pa, pa problem. E kena me letër, jo në online që e po, kena me letër. Kena me, kena me shkrujt aty, ka mu konë në para ceremonisë që ka mu konë, po. kur t'i marrim medalet. Para se mi marrë. Mm. Edhe, do të thonë, e ki kohën e kufizume, sigurisht. Mm. E ki me sekonda ose me minuta për me i zgjedh detyrat? E kam. E ki. Edhe që, atë at ki emocion, do të thonë, a tutësh, a, do të thonë, kur, kur t'ja nisin, kur t'ja nis gara, do të thonë, a, pe boj mirë, as pe boj mirë, edhe ja nis me t'rreh zemra shpejt, a je shumë i qetë? Shumë i qetë, veç, veç mendoj ma shumë. Veç mendon ma shumë? Po. Çfarë detyra mundet me pas për shembull, a mundesh me na tregu? Mund me pas me thysa, me shumëzim. Po. Për shembull mund me kon numri 629. Po. Në kall në kallxim nëse nëse dyshin e qet në te qindshet, po. katërshin në te njëshet, po. gjashtshin te dhjetshet, cili numër ki me fitu, mm. Aty kanë me konë 264, 246, e kështu. Mhm. Testi ka me qenë në gjuhën angleze? Në gjuhën angleze, po, pse ka me qenë për krejt shtetet. Mhm. Nuk e ki problem gjuhën angleze? Nuk e kam. E kupton? Shumë. Mhm. Po përveç Nili, ke që merret me matematikën, e don shumë, Nili, Nili t'i pëlqen edhe me u merr kështu me xhirime, me video. Me shkencë edhe me AI merrna, po. Do të thonë me, edhe me inteligencë artificiale. Po. I përdor aplikacionin. Për çka e përdor inteligencën artificiale? E përdori nëse, nëse për shembull, nëse kom detyrë shtëpie, po. edhe, edhe, edhe unë s'e di, nëse po. as prindrit s'e din, po. unë, unë veç e E pys në Chat GPT. A po, a? Po. A s'thot mësusja ose mësusi që s'bëna? Ata thojnë që është e mirë për me ushtru amo çdo okay. sen mos i besoni pse mund me pas po. keq. A, po, se duhet me konfirmu prap vetë. Po, da. Mm -hmm. Qa u konë hera fundit që e ke përdor inteligencën artificiale? Për çka e ke? Hera fundit ka qenë kur e kum vet për një njeri që s'e kum dit ka qenë për pushime veror Elena Gjiku më duket. Elena Gjika. Mm. Po. E me pyet kush është Elena Gjika? E kum pyet, ka qenë një shkrimtare. Një shkrimtare. Po. Është edhe një shkollë që e ka emrin Elena Gjika. E di, aty ka shit, ka u du, ka menu që na shkuna, mo gjithkush nuk shkon aty. Gjithkush nuk shkon, po se s'un i nxen krejt. Shkolla. Ti në cilën shkollë je? ISP. ISP? Po. Mm, ku është ajo shkollë? Në Marigon. Po? Marigon është. Po. A është shkollë e mirë? Shkollë shumë e mirë. Shumë e mirë. A ka shumë nxënësa? Ka ka pak a shumë po. edhe... Sa nxënësa jeni në klasë për shembull? 20, 20 maksimumi, mhm. në klasë të parë 22 po. në kena qenë. A shkon me, me autobus atje, a shkon në komë, a qysh shkon? Në komë, a qysh? Shkoj me makinë. Me makinë, okej. Pse në komë, s'muj pse larg e kam. Shumë larg e ki, po dhe. Mhm. Mhm. E paske si me shku në punë. Me kerr me shku. Neli, na trego tash pak edhe për kanalin tënd në YouTube. Ai që Ai quhet Nilend Mal's World, nëse shikus muni... Qysh qysh ke edhe njerë? Nil and Miles World. Nil and Miles? Po. Ah. Edhe vllai jem. Okej. Për krejt shikus të mujnë qëtash me këqyrë. E qysh shkruhet tamon? Nil? N I L. Po. Atë shenjën and, që thë. Ato si është si teqe. Po. Po, edhe, tani? Miles World. Miles. Miles, ah, Miles, okej. Jo me s, me s. Miles, Nil and Miles World. World. Okej. Mhm. Edhe atë që e në indit, të Vllai është më i vogël a më i madh? Më i vogël, 5 vjeçar. 5 vjeçar. A të ndëgjon? Kare po, kare jo. A je vlla i madh i mirë ti? Vlla i mirë, amo ai ka herë... A është ma sherr ai? Ai është ma i ferr. Ma sherr? Po shtyt me mu. A shtyt me ty, okej. E gjeta unë Nil edhe Mal. Nil and Mal, nëse e shkruni, po del kanë videot e tyne në YouTube edhe kanali. Dhe jam edhe moca Koli, qena, tu fty me njëri E qa ki qef me postu aty? Më kom qef me postu nëse diçka mirë më ndodhë, po du me postu, amo nëse gjej një video që është shumë funny, nëse s'është në YouTube, e qes pse tani më, më YouTube ba me na çu një mail për copyright e më gjithë. Ah, do të thonë nëse, nëse e përdor në një që nuk i drejt me përdor. Ti paske edhe video të futbollit, po merresh edhe me futboll? Po, në Rami Sadik. Në Rami Sadik, okej. Çfarë pozite e lun në futboll, çfarë ki qef me lujt? Mesfushor. Mesfushor. Po. Cilin futbollist e ki kështu që e do? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Po. A po, a? Prej që kum pas 3 vjetë e kum këqyrë. E ki këqyra? Po. A e këqyr hala tash, apo mundesh me këqyrë masi është në Arabi? A ja këqyr në lojta në YouTube e këqyr? E kum këqyrë një në kur Al Nasseri kanë fitu në 7-0. A po, po. Okej, mirë shumë. E, kush është ma i mirë, Ronaldo a Messi? Ronaldo. A Ronaldo ma i mirë, a? Po, kam i, kam i arrit 1000 gola ma herët se Messi, pse edhe 50 tjera, ma pak se 50, më kam me mrri. Do të thonë, paska me arrit 1000 gola para Messi. Po, pse Messi ka 800 e diçka më duket. Okej. A s'e ke mendu najherë me u bu me Messi, na? S'kom mendu kurrë. Barcelona e s'më ka pëlqy. S'ka pëlqy shumë. Hiq. Reali po të pëlqej. Reali shumë. A po, a? Po. Ani, mirë shumë. A e këqyre lojën e fundit që kenë mes Realit edhe Barcelonës? E kum këqyrë gjinja. A e gëzu shumë? Shumë. A po? Lamin Jamal atë tu dasht mu shty. Mu shty me Real Madrid. Po, tu dasht me shty me Carvajalin. Po, edhe s'mujti, s'ja doli. Ka dol. Nuk ja doli, do më thonë 2-1 fitoi Reali. E di amo tash po dojnë me hik prej në Spanjës. Kanë po dojnë me hik? Po dojnë me hik Carvajalin mos me qitë për kupë botërore. A po, a? Po. Mm, edhe më duket edhe Vinicius Junior, diçka po donë me lonë Realin. Po, pse Ka lujt shumë mirë në minutën e 71 po. e ka qitë jashtë për me qitë në... E ka zavendësu trajneri? Po, ama po. i ka thonë, në pse kështu, unë po. kom me dol jashtë Realit, tani, po. tani ka thonë, më falë për pës në gjabë e lënëzët. Ah, i ka thonë më fal. Mirë, e ti për shembull kur të zavendëson ty trajneri, a bëhesh nervoz? S'kom lujt, s'kom lujt lojë kundër ekipit. Aha, veç trajnime po, stërvitje, a? Po. Ah, okej. Ama po bëhem gati. Po po bëni gati. Po. Mm, okej. Që sa vjet merresh me futboll, Nil? A që sa ku? Që e këqyri futbollin prej tre, prej moshën 3 vjeç, 3 vjeç u konë fillimi i po. fundit. E ti kur ja ke nis me u stërvit? Me u stërvit 5-6 vjet kur t'i kum pas jam konë me bë futboll, s'um kanë ushtru mirë, kum bu pauzë për një vit, tash kum ardhë në Rami Sadik shumë mirë. A po të ushtrojnë mirë në Rami Sadik? Po. Okej, shumë mirë. A merremi prapë me Olimpiadën? Ha? Me A merremi, merremi prapë, jo se tash e përfundum, përfundum gati intervistën, po pe përfundojmë me Olimpiadën, po çka na interesoi, në të vërtetë pse na interesoi shumë sporti, na interesoi se shumë njerëz, dikush fokusohet veç në sport, dikush fokusohet veç në detyra, edhe në matematikë, po çka është me rëndësi është që është një thanje shumë e rëndësishme që thotë trupi, mendja e shëndosh në trup të shëndosh. Domethonë, s'munësh me pas mendjen e shëndosh, pa u marrë edhe me aktivitete sportive, kështu që po më vjen mirë shumë që merresh me futboll. Çka ki me thonë në fund për Olimpiadë? Që ki me shku tash? Që që dojnë fëmijët tjerë me garu, po? veç duhen më, me besu veten dhe, du, dhe duhen që të ushtroj, mos të frikëson nga garat dhe Dhe të ushtrojnë çdo ditë. Okej. Mirë shumë. Atëherë, shpresojmë që të shohim domethonë, në sa ma shumë ngjarje të tilla, Nil, edhe na vjen prapë, domethonë, besoj në emision, edhe mas, vjen prapë në televizion mas, edhe mas janarit, domethonë, kur, kur shkon atje. Mas në Orlando, edhe na tregon qysh ki kalu, ndoshta edhe të shohim në YouTube, bën video për YouTube në, në Disney World edhe në Universal Studios. Edhe aty ku e kanë çu ata NASA raketën. NASA raketën. Aty e kanë çu edhe ato që e kanë qitë në Mars. A din atë robotin? Ah, okej. Prej aty o nis, domethonë. Po. Prej Orlandos. Nel, faleminderit shumë. E ju shikues të dashur, tash kur e postojmë këtë video edhe në rrjete sociale, besoj që aty do të qesim edhe linkun e ku mundeni edhe me kontribu për udhëtimin e Nilit në Orlando në janar, domethonë për donacionet e juja ose si kompani nëse doni me qenë sponsor i Nilit. Për Nilin edhe për të tjerët, po. sepse qenë ka një grup. A, për një grup të tërë, okej. Një grup. Ama unë e kom marrë po. vendin e parë prej krejtve në klasën e tretë. Ti e paske marrë vendin e parë po. prej krejt këtyre. Domethonë... Jo, në krejt këta janë klasa tjerë, janë në grupe tjerë, ata që janë klo, ata që janë klasë tretë kum garu me ta, i kum mujtë. Që, që për shembull në qato nëse kum mujtë, mhm. në qato, pra- në qaj nonën tjetër, në qaj me me zezë. Ke fitu, je kon në pozitën e parë. Po. Tash ki me shku me 4 janar në Orlando. Të tash me shokët. Global, e shkruni Global Talent vizks.com nëse doni me hi në faqe për me jep kontribut shikues të dashtun për me pas ma shumë informata rreth kontributit që mundeni me mi jep. Nel, shumë faleminderit. Shihemi në janar. Shihemi. Shihemi në janar.